Maqedonia e Veriut ka kërcënuar me tërheqje nga Open Balkan nëse vërtetohet se Serbia ka gisht në ngjarjet në Veritë Kosovës, këtë ka deklaruar ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani. Nëse vërtetohet se Serbia në ndonjë mënyrë është e përfshirë në sulmin në Veritë Kosovës, mendoj se duhet të rishqyrtojmë pjesëmarrjen tonë në iniciativën Ballkani i Hapur, tha ministri i jashtëm Bujar Osmani në Top Tema. Ai shtoi se pas ngjarjeve në Kosovë me 24 shtator, Serbia duhet të bëjë përpjekje që të dëshmojë se nuk është e përfshirë të ngjarje, sepse nëse ka ndonjë ndërhyrje të shtetit, realisht na e bën të pamundur pjesëmarrjen e shteteve tjera në rajon, sepse ideja e Ballkanit të hapur mbi të gjitha ishte pajtimi. Dhe ajo që ndodhi në Veritë Kosovës shpresoj të dëshmohet se nuk ka asnjë përfshirje shtetërore, por nëse vërtetohet, vërtet mendoj se duhet ta rishqyrtojmë pjesëmarrjen tonë, theksoi Bujar Osmani.